Alhamdulillahi wahde wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Falenderojmë Allah subhanahu wa ta'ala, ndërsa paqja dhe mëshira qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Duke patur parasysh se gjendemi në muajin e Ramazanit, në muajin e shtimit të veprave të mira, edhe duke u nisur nga fjala Allah subhanahu wa ta'ala në surën Al-Mutaffifin ku thot: "Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun", edhe në këtë le të garojnë garuesit. Pra, për çka e ka patur për qëllim Allah subhanahu wa ta'ala, për cilin garim e ka patur Allah subhanahu wa ta'ala për qëllim në këtë ajet? Thot Allah subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër: "Limen sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar", për ata të cilët kanë dëshirë që të ecin përpara ose që të ngjelin mbrapa. Pra, garimi është për qëllim garim në vepra të mira, garim në namaz, garim në lexim Kur'ani ose në përgjithësi garim në të gjitha veprat e mira. Mirë po, kur jemi edhe kur flasim për muajin e Ramazanit, parashtrohet pyetja, sepse ka shumë lloj të njerëzve. Ka disa lloje të njerëzve të cilët kur vin ditët e para të Ramazanit ose java e parë ose 10 ditë që i parë kështu me radhë, ndoshta ka njerëz të cilët ndoshta prej imanit tyre të dobët kanë dëshirë që ki muaj të përfundojë. Ndoshta edhe ka normale dhe ka raste specifike të njerëzve të cilët janë ose në punë të vështira e kështu me radhë dhe shumë e kanë vështirë agjerimin e muajit Ramazanit. Mirë po flasim ne për rrethana normale. A jemi prej atyre të cilët kanë dëshirë që ki muaj t'ju ikë dhe të përfundoj sa më shpejt, apo jemi prej atyre të cilët dëshirojnë që të fitojnë shpërblime në këtë muaj, në këtë muaj të garimit, në veprat mira, ashtu që të bëhemi prej atyre të cilët Allah subhanahu wa ta'ala i përmendi limen sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, për ata cilët për ata për jush të cilët kanë dëshirë që të avancojnë, të ecin përpara ose që të ngjelin mbrapa. Padyshim, pa marr parasysh se çfarë qëndrimi ne mund të marrim ose pa marr parasysh se në cilin tabor të njerëzve jemi, qoftë në taborin atyre të cilët duan që të përfundoj ki muaj apo s'duan që të përfundoj, pa marr parasysh, ne s'kemi mundësi që të ndikojmë në këtë gjë. Pra kjo nuk është në dorën tonë. S'kemi mundësi në asë që ta zgjati muajin e Ramazanit, asë që ta shkurtojmë. Pasi që çdo gjë, çdo ditët inshallah do të kalojnë. Mirë po, pa dyshim se ki muaj do të kalojnë. Mirë po, parashtrohet pyetja. Se ne si besimtar, a do të dalim fitimtar për këtë muaj? Apo do të dalim ashtu siç kemi hyrë në këtë muaj? Pra kjo është ajo pyetja kryesore e cila parashtrohet. A do të fitojmë ne diçka për këtë muaj apo jo? A do të jemi ne të mangët në namaz, sikur se kemi qenë më herët, apo jo? Apo do të jemi të mangët edhe në vazhdim në veprat mira, apo jo? Apo do të jemi të mangët në obligimet tona ndaj familjes tona, apo do të jemi të mangët në agjerim, apo do të jemi të mangët në sadaka e kështu me radhë. Pra kjo është ajo çështja kryesore. Pra çështja kryesore e Ramazanit është që ne dalim prej këtij muaji të Ramazanit më të mirë se sa që kemi hyrë. Ndërsa ne dalim edhe më të këqij, edhe në gjendje më të keqe se sa që kemi hyrë në Ramazan, padyshim se kjo është një humbje e madhe. Mirë pa, çdo herë ne prej njerëzve ndëgjojmë arsyetime kur flasim në qoftë për namazin ose për agjerimin. Ndëgjojmë arsyetime të ndryshme. Njëri thotë, "Jo, nuk kam kohë." Tjetri thot s'kam kohë për adhurime, tjetri thot s'kam kohë për lezim Kurani, një tjetër thot s'kam kohë që t'i kushtoj familjes time e kështu me radhë. Mirë po, ku janë gjithë këta arsyetime, sidomos në kohën tonë tash, ma thamë këtë krizën globale e cila e ka kapluar tërbotën, ku shumica njerëzve janë të ngujuar në për shtëpit e veta, ku janë këta arsyetime, ku janë arsyetime se ne s'kemi kohë të lirë që t'kaloj me familjen tonë. Fatkeqësisht, kohën të cilën duhet që të kalojmë me familjen tonë, ndoshta ne e shfrytëzojmë për të kaluar nëpër rrjetet sociale e kështu me radhë, nëpër internet e kështu me radhë. Mirë po, ku është kjo kohë që ne për shembull gjatë këtij muaji të Ramazanit ta shfrytëzojmë të atë mira të cilët Allahu subhanahu teala na i ka dhënë, qoftë ta shfrytëzojmë internetin për çështje të hajrit, për ligjërata e kështu me radhë. Pra, duke patur edhe parasysh këtë kohë në cilën gjendemi, këtë kohën e pandemisë, shumica e këtyre arsyeve bijen për toke edhe në përgjithësi nuk pinë ujë. Mirë po, nuk është me rëndësi fakti se si ne arsjetohemi për para njëri tjetrit. Kjo është as pak e rëndësishme. Mirë po, ma e rëndësishme është se si ne do të arsjetohemi për para Allahut subhanahu wa taala.
Çka do t'i themi Allahut kur do të dalim për para ti? Qfar arsye, a do t'jen këta arsye valide për para Allahut s.w.t. Pra kjo është ajo prej pyetjeve kryesore, të cilët se cili prej neve duhet që të mundohet që t'i gjej përgjigje për to. Pra ndaj edhe ne, për shembull në relacionin ton me njëri tjetëri, njëri edhe njëri, kemi mundësi që ne të arsyetojmë arsye të ndryshme, ose fundi ka për njerëzve të cilët edhe gënjin, edhe këta arsye, edhe këta gënjeshtra, shpesh edhe pi nuj. Mirë por për para Allahut s.w.t. nuk bëjnë dobi këta arsye time, edhe nuk bëjnë dobi këta gënjeshtra, për shkak se Allahu s.w.t. veten e vete ka quajtur Alamul Ghuyub, i dituri në hollësi për ata gjërat e fshehta. Allahu e din të fshehtën edhe atë të cilën e cila është e hapët. I din veprat tona të fshehura edhe i din ata veprat tona të cilat ne i bëjmë publike. Pra Allahu e din çdo vepër të cilën ne e veprojmë. Allahu e din çdo gjë e cila ndodh në tokë edhe në qiell. Prandaj edhe këtu duhet besimtari që të jetë vigjilent, edhe të hap sytë, për shkak se do të del përpara Allahut subhanahu teala, secili prej neve ka me dal individualisht edhe me ka me dhënë llogari përpara Allahut subhanahu teala. Ndërsa për atë ditë ka thënë Allahu subhanahu teala në surën Yasin, "El yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun." Edhe ne në atë ditë u avulosim gojët e tyre. "Wa tukallimuna aydihim." Edhe flasin edhe kanë me na folur duart e tyre. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Edhe kanë me dëshmuar edhe këmbët e tyre për ato të cilat ata e kanë punuar. Pra në atë ditë s'janë valide arsyet. Në atë ditë s'ka mundësi që t'i fshehim veprat tona të cilat i kemi patur ndoshta në këtë dunjë të fshehur. Prandaj edhe Allahu subhanahu teala ndoshta në atë ditë s'ka më na arsyetu, për shkak se i kemi pat të gjitha të mira në këtë dunjë edhe nuk e kemi shfrizuar. Prandaj edhe realiteti vëllazër edhe motra është i hidhur. E ajo se një kategori e njerëzve presën që me padurim që të kryhet kjo Ramazani edhe të kthehen asaj themi kushtimisht jetës në cilën kanë qenë kushtimisht themi më të lirë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka treguar për vlerën e Ramazanit, ka thënë, sikur ju ta dinit vlerën e Ramazanit, vlerën e këtij muaji të agjerimit, do të dëshironi që i tër viti të jetë Ramazan. Pra i tër viti që jetë agjerim. Mirë po, pse ne nuk jemi të vetëdijshëm? Pse ne nuk jemi të vetëdijshëm për vlerën e këtij muaji? Pse nuk jemi të vetëdijshëm jo vetëm për vlerën e këtij muaji, por edhe për vlerën e shumë ibadeteve të tjera? Kjo tregon se neve na mungon një gjë shumë e rëndësishme. Ajo është mungesa e diturisë. S'ka mundësi që të adhurosh Allahun subhanahu wa taala pa dituri. S'ke mundësi që të agjërosh pa dituri. S'ke mundësi që të jesh i vazhdueshëm në namaz nëse nuk ke dituri. Edhe si ka mundësi që ne të kemi dituri kur ligjërata në dëgjimin e ligjëratave jemi të dobët, në shfletimin e librave jemi të dobët, ose në shfletimin e librit të Allahut subhanahu wa taala, në leximin e librit të Allahut në këtë muaj të Ramazanit, i cili është muaj i leximit të Kur'anit, ne nuk e shfletojmë librin e Allahut. As në gjuhën arabe, as në gjuhën shqipe. Ose jemi prej atyre të cilët me dëshirë e bojkotojnë librin e Allahut subhanahu wa taala. Ose ki Kur'an, ose ki libër i Allahut mbledh pluhur në për raftet tona gjatë tër vitit. Duke e përfshirë këtu edhe muajin e Ramazanit, ose ka një kategori njerëzve të tjerë të cilët vetëm e shfletojnë librin e Allahut vetëm në sezon të caktuar, pra në sezonën e Ramazanit, ndërsa gjatë tër vitit e bojkoton librin e Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa nga ana tjetër ne themi edhe rrehim gjoks se ne jemi umet i çkajt, umet i ikra, do të thonë shpallja e cila ka ardhur në fillim, pra lexon emrin e Zotit tont. Pra ne vazhdimisht themi se jemi umet i ikra, ndërsa nga ana tjetër ne nuk lexojmë. Pra lutim Allahun subhanahu wa taala që të na përmirësoj gjendjen tonë, na përmirësoj gjendjen tonë me njerëzit në përgjithësi edhe të na përmirësoj relacionin tonë me Allahun subhanahu wa taala edhe të na bëj prej atyre të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka lavdruar dhe ka thënë alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, dhe ata të cilët kur ndëgjojnë një fjalë e pasojnë në mënyrën më të mirë, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të na bëj prej atyre të cilët kur ndëgjojnë fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ti pasojnë në mënyrën më të mirë. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.